Ne nuk e dim se çfarë se çfarë do të ndodhi. Por pa. kjo është situata dhe po thoja që sa i takon hetimit prokurorisë Tiranës, ta tashmë është përfshirë dhe agjencia e mbikëqyrjes policore, për, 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 për video Policia ka pasur një reagim zyrtar, u ka pasur komunikim edhe me drejtoresit e komisariatit numër 1, të, të cilët në mënyrë kategorike mohojnë më që kjo video të jetë përhapur nga ana e tyre tek personat të tretë që nuk kanë lidhje me çështjen dhe më pas kjo video për hap dhe mori për masa edhe në rrjetet sociale, në media etj etj me radhë. Vetë prokuroria nga ana tjetër e mohon që të ketë dalë nga kjo institucion sepse deri në momentin e daljes videos, informacioni dosja e timore e përgatitur nga policia dhe këtë rast komisariati numër 1 sipas pa? prokurorisë Tiranës nuk ishte marë ende në shqyrtim nga asë një prokuror i krye qytetit, me gjithë se kishtë në mbër bëritur në sekretarin dhe protokollin e, e prokurorisë të tiranës, atje ku, ku më pas në bas të një grafiku kush prokuror është i gatshëm, në bas pikërisht e vebrave penale, i kalohet edhe prokurorit e, të gatshëm, por dhe në këto momente prokurorit e thot, kur ka dal video dhe është bërë virale, ne ende nuk ishëm caktuar se kush prokuror do da merte dhe zarfi i dërguar nga policia ende nuk ishte hapur. Një vërson tjetër që shakullon Uh, bëhet fjalë që mund të jetë përhapur ndoshta me qëllim, pa qëllim, gabimisht apo jo, nga vetë ë uh, Prince Leka. Prince uh, Leka i dytë për shkaqe të cilat ne nuk mund t'i uh, hamendojmë apo mm -hmm. mund t'i mund t'i uh, paragjykojmë, por këto mbeten çështje të hetimit sepse është ngarkuar dhe agjencia mbi qyrës policore tashmë për të parë nëse kjo video ka rrjedhur apo jo nga policia që pa diskutim do të ishte ë uh, e gabuar, do të ishte rënd, mm -hmm. Ne kemi pa në kaluarim që në Shqipëri janë publikuar dhe video me përmbajtje ndoshta edhe më të rëndë, intimet personave të ndryshme të cilët kanë qenë në netim nga uh, policia apo nga përgururia, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të vjojme këtë rritme, pa tjetër që duhet gjendet se ku që kanë gjerë, gjerë këtë video dhe e ka bërë publike, sepse dhath par janë imazhe ima, ima shqetsuese për vetë, palet të bërshqia në konflikt, familjarët e tyre, më pas edhe për transmitimin mediatik ku Po. U, ne kemi zhjetë për shëmbull në televizionin në Euro News Albania, të, të mos i të japim këto pamit se se janë të rënda në faktorirës vërtetës, ashtë me tepër ku mund të mendosh që këtë video mund të bje kontakt nesër edhe fëmija ne i qiftit në kontakt.